ngjarje që ndodhën në shtëpi, në fakt pati edhe një protest, njerëz që u mblodhën për të përkrahur Luizin. U befasuat nga gjitha kjo? Tëra parë që ndodhë, më thënë, në të dyja. Edhe me që është tëra parë. Drone ka patur, edhe në të shkuar. Protest ka patur dhe më herët. Tani, dhe leta që mojmë protest në Thonjza, se ishte një grupi bogë, njerëzish, gjithësesi. Njerëz, mbështetës, të cera. Shënë fakti se është protest është gjë pjashtëzakonisht pozitive për sa i përket emisionit. Nëse unë flas në kuadrin e produksionit që është bërë kjo fjalë produksionit, kjo është gjë fantastike që shikueshmëria është jashtëzakonshme. Mua më shkruajn miq ndryshëm nga qytetet e ndryshme të Shqipërisë që thonë që nuk ka trafik më në orën 9, supermarketet i mbyllin se nuk shkon më njerëj. Kjo është, domethënë, në vishën këtë kohë dhe të bësh televizion dhe të bësh një emision, ka shikueshëm këtë kohë që nuk është e lehtë duke pas parasysh se janë shumë llogaritë sociale. Pra, që ta heqin për shndrimin edhe ke pafund gjëra për të parë. Dhe njerëzit mbyllen për të parë dhe bëjnë edhe protesta. Është gjë fantastike. Tregon për suksesin e, edhe tregon për sukses. Pra ne jemi shumë të lumtur. Nëse flasim në aspektin që zhvishëm nga produksioni, unë them që shumë mirë që bën protesta për çdo gjë, është mirë që të bën protesta edhe për naftën, edhe për energjinë, edhe për çdo gjë. Po, për etike. Jam shumë dakord me këtë, po në rastin e Big Brother VIP, jo vetëm që nuk është cenuar nga rrjetet sociale, por kam përshtypjen që në rrjetet sociale i ka pushtuar ato, sepse ti hap çfarë dush nga rrjetet sociale dhe del pamje nga shtëpia Big Brother. Kështu që është një fenomen pa, i cili nuk është vetëm televiziv tani, por edhe në internet. Do të pyesja, kam parë për shembull në internetin tënd në Instagram që ti ke postuar një rubrikë që thotë mesazhin Instagram, ku dikush fillimisht të akuzonte se shkodranin tënd Luizin po e mban me hatër dhe pastaj pak kohë më vonë të akuzonte se Luizit ja keni me hile. Po. Njerëzve sugjeron kararin. Ja, shumë interesant. Unë këto mesazhe ndryshe nga njerëzit e tjerë, unë kam shumë marketues se këto kur vjen moment që kthejmë nga shtëpia dytë natës, sa mund t'ulem me pa vetëm për të parë deri ku shkojnë. Pa kush limiti njerëzve, pra deri ku shkojnë. Po. Njerëzit janë kthyer në Franca apo në Franca shumë zjarr. Njerëzit po kanë ndruar orarët e punëve për të parë Big Brother. Dhe por diçka duhet dinë edhe Franca, që është një përqinje, si më thon. E vogël që nuk e mbase nuk e kupton shumë mirë. Ata mend shpesh herë na vërsulën ne, qoftë për Olden, qoftë për Kevinin, qoftë për Luizin që ju doni ta hiqni kështu na thonin. Ne ju doni ta hiqni, ju doni ta keni natë. Pra thosë Luizi ose çdo tjetër na erdhi nga një planet na ul aty, na fut në zor aty dhe ne jemi ata na ulën avatarët dhe ne duhet bëjmë bluf me këta. Ata duhet kuptojnë një gjë, se kush i solli ata njerëz? Ne i sollim ata njerëz. Dhe duhet kuptojnë diçka edhe fancat. Që ata janë, si që thotë Arbana, yjet, pra janë yjet tani, pra janë yjet e skuadrës tonë, pra ne... Ata janë aktorët e këtë filmin, pra. Po, si me thani një farë mënyrë, pra rësistë ata janë... Dhe një film ka të këshin, ka të mirë, pra... Po, ka të këshin, ka të mirë, pra janë disa karakterë aty, pra edhe që doli Kevina, edhe neve po të na pysu si staf, jemi shumë të keq ardhur se doli, sepse është pjesë e skuadrës tonë. Pra, u eliminu, si një ndeshje futbolli që merr karton kuq. Pra, trajneri nuk është lumturohet që futbollisti vetë ka marr karton kuq. Pra, kështu është edhe kjo puna këtu. Janë lojtarët tonë që ne i kemi aty dhe ne gjithsecili bëjmë maksimumin që shkojnë më lart.